Më vjen keq që nuk arrita dot. Klodian Duros reagon pas kualifikimit nga Big Brother VIP. Deklarata ishte e gabuar, nisi si ironi, ka thënë ai. Ish futbolisti kombëtares, Klodian Duros ka reaguar në lidhje me përjashtimin e tij nga Big Brother VIP pas deklaratave të tij të paprecedenta për dhunën ndaj ish bashkëshortes dhe kërcënimin që u bëri banorëve. Duros në reagimin e tij në Facebook ka pranuar se deklarata ishte e gabuar dhe që i kishte lënë vend keq interpretimit. Gjithsesi, kërkoi ndjesë publiku dhe uroi sukses e banorëve. Unë, Klodian Duros, ju njoftoj se rrugëtimi im në Big Brother VIP është ndërprer sot. Shkak është bërë një deklaratë gabuar, nisur si ironi e tepërt tani që është shumë me ftohtësi dhe që i lë vend keq interpretimit. Më vjen keq që nuk arrita dot të përcjellë mesazhet e duhura tek të cilat besoj vërtet që do t'i dëshmoje gjatë qëndrimit në shtëpinë e Big Brother. Një ndjesë shumë e sinqertë i takon publiku dhe uroj suksese të gjithë banorëve, ka thënë ai ndër tjera. Kujtojmë se mbrëm pas primit, sigurisht ai ka filluar edhe njëherë pjesën e tregimit të historisë të tij, madje në pjesë, por ai ka treguar se ka rrahur bashkëshorten e tij.